Luriku edhe qëndresa kanë thonë që kjo kuzhinë e mrekullueshme është ambienti preferumi i Edonës. Është i preferumi. Ama jo ditë kryet Ramazani. Ama, por, kur kam miq të cilët i vlerësoj jashtëzakonisht shumë dhe të cilët realisht janë një shembull shumë i mirë për mu, për qëndresën, për krejt juve që po na ndiqni, kam qenë që edhe me agjerin pa tjetër me bu nga një qaj, këtë rast për kolegën time të dashur, edhe mbi gjitha për Valbon Mustafën e cila është një aktivist e ambientit, një person i cili ka dhënë shumë dhe vazhdon të jep çdo minutë të jetës së saj që ne me pas një Kosovë më të mirë, në kuptimin e plot fjalës, kur është fjala për mjedisit dhe ambientin që kemi. Valbon, faleminderit shumë që krejt që ato angazhime që i ke pas gjatë ditës së sotme, i ke përballu edhe sot je këtu me ne. Faleminderit shumë për ftesën edhe ju përgëzoj për studion e re. Shumë e miqësore, shumë e këndshme dhe shumë e gratë. Edhe po përkon me këtë nismën edhe dëshirën tonë të madhe që kemi me pas një Kosovë më të pastër. Pikërisht, sidomos ngjyrat shumë pozitive, po m'pëlqen shumë. E me që po i përmend ngjyrat edhe krejt të studion, a duhet me falëndëru Laura Ashley, është një kompani jashtëzakonisht serioze që ka kriju këtë ambient shumë shumë të këndshëm. Sigurisht me direktivat e drejtorisë sonë, e cila ka shijem të veçantë në këtë punë. Po ti kthehemi punës për cilën e kemi thirr Valponën. Me knaci. Ok. Atëherë ju jeni një shembull shumë i rrallë në Kosovë. E doni aq shumë Kosovën dhe këtë nuk pritoni ta dëshmoni çdo ditë. Po mbjen jam shumë e lumtur, më thonë që jam bo. Jam bo një shembull goxha i shpesht, për çdo ditë po shoh nëpër emisione, nëpër media sociale shemboj pe më të ndryshmeve persona, pe moshave të ndryshme, backgroundeve të ndryshme profesionale që po angazhohen në mbrojtjen e natyrës edhe me qenë ndikim pozitiv në rrethin ku jetojnë. Kjo sa i përket Kosovës më të mirë, është normal, është ndjenjë themelore që vjen, po aktivizmi për ambientin shkon përtej Kosovës, është diçka globale që ndo me thonë nuk kufizohet mbrenda një shtetit, mbrenda një vendi. Duhet gjithë bashkëpunojmë edhe të punojmë për një planet sa më të mirë, sa më të pastër me shmangë këto rreziqet që po vinë nga ndryshimet klimatike. Qëndresa e tha që e doni shumë Kosovën dhe përkundër krejt këti aktivizmi tënë që me dalë jashtë të themi kufive teritorial të një vendi, unë po du me unalti që kjo dashnia e madhe që ki për vendin tënë. Po, kjo dashni nështë ta e ka majtë edhe burin tam Gjerman këto në Kosovë. Që ndoshtë ta në të ardhën dhe ta kemi në studio, në shpresh. Shpresoj, po do me thonë, kushte që ka qenë me konën e bashkë me to, ka qenë që ajme najtë Kosovë, jo me shku në Gjermani. Nështë ta jo më person që du mu sfidu edhe në Gjermani, ato sanët jo në gati gjitha më vendë dhe kisha kalun monotoni, Kosova ofron edhe shumë sfida, edhe shumë knaqësi, edhe nështë ta ka nevoj për shemboj që dojnë mi ndryshu gjonat për të mirë. Që ka tha buri kur i thesë për vinë Gjermani? U ka një vendemi fështirë. Të e vendu Gjermani në Kosovë? Sidomos për print e ti kur ka nërë në Kosovë dhe thakë, pse po rrënë këto, kur gjusë pas ka. Ka qenë një kohë kur për një me Kosova, ka qenë një shkatrume për luftës edhe në gjdo rrugë magistralet Kosovës, dhe më thonë, pjesë të ansore të rrugëves kanë qenë me shpija, endë Djegona dhe ajo u kona, dhe më thonë, ajo përshqypja. Gjonat po ndryshojnë, në disa për ndryshojnë shumë për të mirë, po ka dhe do gjona që nuk po shkojnë aqë mirë dhe për që të jemi këto, me ndalu dhe me parandalu. Përveç Valbonës që e donë shumë Kosovën, ka dhe të atilë Valbona që si duket harrojnë që ky vend është shtëpia jonë, e kam fjallë për ata që ndotin në mënyra nga më të ndryshmet. Ne ndotim Kosovën edhe kur zgjedhim që në punë mësë për armë kam, po me armë e makinë. Pikrisht, ndryshimi fillon prej vetës. Si në aspektin e është një kulturë që i thonjë zero waste, se cili prej neshë mundet me bo, me minimizu më beturinat, me minimizu emitimin e gasnave, këto mundu me bu të ecë, të nga bicikletën, të marë autobusin, të imë... Në shta edhe diçka që kishtë qenë shumë e mirë dhe kjo vërtetua edhe gjatë kohës pandemis që shumë njerëz mundën me kry shumë pun prej shpis edhe mundën me qenë ofër familjes edhe me kry disa pun prej shpis edhe drejt për drejt kjo ndikon në reduktimin e emitimeve të gasnave dhe shpenzimeve tjera që vinë pej transportit edhe utime.
Ajo që kam lapë përshtypje më shumë, Valbona, është fakti kur mësova se ju por stacioni mëngjes e filloni ditën duke i larguar mbeturinat e të tjerëve dhe e përfundoni po ashtu ditën në të njëjtën mënyrë. A është vlerësu kjo nga të tjerët? Kush don me vlerësu e vlerëson. Kush don me vlerësu, këto reagime i shoh çdo ditë, sidomos fejt moshurve që frekuentojnë parkun në Gërmisë dhe kam një respekt veçantë edhe një dashni të veçantë për ta. Edhe është një mënyrë me i nderu ata, për në mënyrë e jam ja me i nderu ata me gjestet e mija që ka muna me bo diçka pa u shpenzu, pa u lodhë shumë, është pjesë e një rutine që është veç pjesë e dyte sajna, nuk është që bëjmë rekullina, sa nëse me ko bëhet një pjesë e jetës tonë edhe nuk e vrenë që e ke bo, bile. E tha dhe që ndresa, si kur e filan ditën të mbledhë në të rinat e tjerëve dhe po ashtu e përfundojnë, kuptimi që në mëngjes ata që frekuentojnë Gërmin të takojnë atje, gjatë vrapit mëngjesit, gjatë shëtitjeve që bënin në natyrë, ju jeni gjithmonë në aksion për të larguar gjërat e dëmshme nga vendi ku nuk e kanë, nga natyra pra. Dhe ajo që më pëlqen më shumë ti përveç që punan në, të themi, në baza vetë vetës, jeni vetëm ju, keni edhe shumë miq të cilët keni tërhequr pas vete më pas dhe shpeshherë keni qenë nismëtare aktiviteteve të shumta. Kujtoj lumin ujvarat e Mirushës, tonelata me mbeturina keni larguar nga aty. Me një fjalin e shëndru një shembul i mirë për të tjerët që ju rrethojnë edhe që më pas ata të tjerë mund të jemi edhe ne dhe shikuesi që po na ndjekin. Pikrisht kjo është çka eca kam më herët, se kush don me vlerësu, e vlerëson punën edhe shumica e miqve të mi që i kam kriju dy vitet e fundit janë pikrisht se e kemi gjetë njërin tjetrin prej medjave sociale ose kanë qenë njerëz që drejt për drejt kanë ardhur me ndihmu edhe tash janë pjesë pandashme aktiviteteve tona. E gjejmë një lokacion qoftë. Nuk është vetëm fokusit e monumentet natyrore, që është Mirusha. Po, e kemi fokusin, po. E kemi edhe fokusin e madhë të monumentet kulturore. Edhe ato janë shumë të harrume, edhe kërkoj një mirëmbajtje dhe një kujdes, sidomos monumentet kulturore që atë vizitohen prej shumë edhe turistëve të huaj, atë drejt për drejt shihet kultura jonë dhe mundohemi i largu sa ma shumë gjurmë të një kulturë të keqe, se sa ko mujtën e me vrejt është një pakic e qytetarve që bujnë në dëmë, po që ajo pakic është shumë aktive për me bo dëmë. Edhe na me atë heshtjen tonë e fuqizojmë atë kulturën e keqe edhe do me thonë ata i bojme menu që nuk e kanë keq, që kulturë po më nohë me largu, se sa e dione një shumice mire qytetarve janë shumë përgjajtë shumë edhe befasojnë ka njëherë të i marë plastiken, gjamin, të e nda, të e qume, ka zdi sa kilometra, veç për vullnetit që këtar nuk i këshumë gjetë në përëndem. Përëndem i ofron shteti këtë infrastrukturën e riciklimit. Këtu, do me thonë, është vullneti vetë qytetarve. Nështë ta keni me pas mundësine dhe më të ardhmen me pas në emision qytetar që kanë, do me thonë, riciklojnë, përdorin, ripërdorin materialet, veshjeve, krejt me qëllimin për me rujtë natyre. Valbona jo është këndërvu edhe institucionave gjithmonë në të mirën e natyres, me mbrojt, me ruajt atë ambjent pastër dhe të bukur. Është një presion da institucionave, sepse ka qytetar që kërkojnë gjithme gjdo kërë zhvillim ekonomik, po jo dhe gjdo zhvillim ekonomik është i mirë se ardhën për natyren. Fokusi jonë edhe gjithme miqve të mi aktivist është për me bo një zhvillim qëndrushim ekonomik që ka me qenë në raport me natyren, por edhe gjithmonë të e pas parasysh edhe mirëqenje në punonjësve që punojnë në për fabrika, institucione, sepse nuk është që bizneset tona kujdesen për natyren, sidomos prodhust, nuk është sepse kujdesen për mirëqenje e punëtorve atë, sepse pagat janë minimale, mirë po kemi biznismen që është shumë pasën. Dhe me thonë, kjo pasurimi njerëzve është drejt për drejt në damë të natyres, po edhe në damë të mirëqenje sociale. Tash e kemi institucione që dojnë me kna, që disa njerës që menojnë që e kanë zgjedhë problemin e jetës me një vend punës, me një rogë, me një mëjle, pa mirëqenje, po
tash presioni jonë është që institucionet me bu presion në bizneset, në investitor, që me ofru sa ma shumë mirëqenje për punonjës, po gjithashtu edhe puna aty në gjithmonë me qenë harmonime natyren. Malbona, që sheshe e ti tarë? Ne i bëm pakës më parë profesorit Bëgjend Mustafa në pyytje se a ka shpresë që gjërat të përmisohen për tokën, për Kosovën, dhe kishte një përgjigje pozitive, por më intereson të di, Valbona, si e shetë të ardhmen? Je pozitive si temi sa pjesa më e madhe e popullit ton? E ke këta energji edhe ti? Mos me mendu që e ndryshojnë sanët, nuk kisha fillu me mbledhën beturinat prej matë gërdeqmet, buk fale kështë. Mos me qenë pozitive në këtë aspekt, nuk e kisha fillu edhe një punë. Po, jam edhe optimiste se po shoh shumë potencial të tritë. Po shoh që ata i kanë qelë sytë edhe po din që ka po dojnë, për ngrisin zonin për ato që po dojnë. Këto është do me thonë, këto linde dhe pozitiviteti jam. Normal që sanët e mira nuk vinë shpejt, po nuk bënë mu dorëzu asë një herë. Do të me qenë ma këmë gollës, ma prezistente dhe ma duru shumë. Kjo na duhet shumë, sidomos si aktivist ambientit me qenë sa ma duru shumë, mësë me pritë shumë rekullina, po nëse vetëm mri me boni ndryshem në një sferë caktume, edhe e kryojmë një shembol të mirë, atë është kryu ajo zingjiri i të mirës. Tash na mundu me zgjedhë me qenë pjesë e halkës të keqe, apo me kryu një zingjir të mirë për gjeneratat që vinë. Tregama, këtë pas në dojnë moment kur ke thonë, okej, me që ka është balë, Valbon, meru me punët tua, lej mbeturinat, lej halët e të tjerëve që lidhën me ambientit. Kom pas momente edhe dëshprimi, sidomos prej disa kolegëve ambientalista që e qënë vetën, sepse e kemi pas një rast kur kemi qenë konflikt me komunën e Prishtinës edhe aty në është për në personave që ju këmë kërkun dim direkte, ata kanë qenë që ma kanë sabotu edhe krejtë punën për me rujtë gërmin nga një shkatrem që nështë ta kishme qenë edhe afat gjatë, edhe kishme ndiku shumë keqë, sepse qytetarë du të me kuptu shumë me rëndësi që një investim që bëndame nuk është i mirë për natyre. One që shë paramendoj parku i avanturave, 20-30 vite të ardhshme, na e kishëm pas një shkatërim diku një hektari malë, sepse a i nuk ishë gjeneru në njërë natyrore, qysh edhe e mendojnë ekspert, edhe gërmi nuk mundemi me mjellë qysh në teket njëve, sepse egzistojnë ligjet strikte se qysh do të mu pëllëzu, mali që është do të me u kryu... Po, pra, momenti kur Valbona ka desh të themi e ka ndjerë vetën të lodhur në krejtë të punë, është kur ata të tjere të cilët thire në emër të mbrojtjes ambientit nuk kanë bërë të njëjtë të ndjarë. Jo, edhe kanë sabëtu në shumë raste. Por, ka dhe shumë të tjere të cilët janë të gëtë shumë që të bëjnë gjithë shka që të ngrisin zëra për kauzat caktuara. Pikrisht edhe këtë mbështetje, pak është e kam gjithë nga qytetarët aktiv. Zonja Flutra Zymi, kam gjetë edhe nga WWF, është një organizatë botërore për ujtjene botës egrë dhe pyjeve, kam gjetë për krajet shumë meqve, sepse njërzit që dojnë me bo mirë, ata e gjenë rrugën edhe afrohen vetë një bojtë. Valbon, cili kish me qenë mesajë ytë për mu, qëndresën, cintrën, dhikën e krejtë atat të tjerë që përra ndjekin tani? Në këtë ditë që është shumë e rëndësishme me kujtu që na mundemi me bo që ka të dojmë, po në fund jemi të dëmtu shtëpin tonë, vendin ku i mbajmë këmbët dhe ku e kemi kulmi mbi kokë. Ajri është esencial, është gjoja ma esenciale në jetë. Ajri, uje janë dy gjana esenciale dhe për to duhet me luftu edhe kisha kërku prej gjithë medjave me vazhdu me në mbështet, po me vazhdu edhe me bo hullumtime sa ma të thela, me pasju atë forcen edhe mbështetjen që me pas mbështetjen e ndërsjell që edhe në raste kur na rrezikohemi me ngritë zonën bashkë dhe bashkë me vendisu qytetarët, sepse për një me toka është shtëpia jonë, është jeta jonë, kur gjë nuk e zavënson, heq, kur gjë nuk e zavënson, asë një vill, asë një... është e pas zavënsu. Asë një Ferrari-a që ka fëdion e me thonë, nuk e zavënson këto gjonat themelore të jetë.
Albon, falinderit shumë që ishe sot me ne, të dëshurojmë shumë suksese në kauza dhe nisma që kej, me shpresë që krejt këto kauza të sjellin një rezultat pozitiv dhe ne të kemi një vend më të mirë. Shumë falinderit për ftesën edhe juve ju uroj shumë sukses në studion e ri. Falinderit shumë.